se jam. Sigurisht gjithë jeni të njohur me situatën për sa përket dy bordeve të cilët janë ngritur nga ana e qeverisë të bordi për monitorimin e produkteve ushqimore dhe ne si Parti Demokratike në anë të përfaqësuesit ton ligjor zotit Marash Logu u parashtruan për gati 2 orë të gjithë kërkesa nga ana e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe sigurisht pati dhe pyetjet nga ana të gjithë anëtarëve të gjykatës kushtetuese dhe për gati 2 orë ushtruan të gjithë argumentat të cilët ne kemi paraqitur që është një bord antikushtetues, një bord i cili nuk ka se ka sjellur absolutisht asgjë të mirë për sa i përket qytetarëve shqiptar në aspektin e monitorimit apo të uljes së çmimeve të produkteve ushqimore, por ka ndodhur krejtësisht e kundra, duke patur parasysh periudhat të cilat është mbytur ky bord nga marsi i vitit 2022 për gati 10 muajsh, deri tani ka ndodhur efekti krejtësisht i kundër që në çmimet e produkteve, sidomos të shportës, janë rritur dhe po ju themi që ashtu siç argumentoi dhe zoti Logu, dhe të cilët ne janë paraqitur me fakte dhe me prova, 76.7% të çmimeve të produkteve shportës është rritur krahasuar me një vit më parë. Pra, që do të thotë gati dy fishim i çmimit të produkteve të shportës të cilët konsumojnë çdo ditë qytetarët shqiptar. Në një kohë që kjo qeveri ka arktuar në përse përket taksave, sidomos të VSH-s, së ushqimeve dhe apo produkteve të tjera, të cilët që konsumojnë për ditë qytetarë shqiptar, bëhet fjalë sipas vetë qeverisë rreth 500 milion euro. Në një kohë periudhë krizash, në një kohë që në të gjithë vendet e rajonit apo në të gjithë më gjërë të Europës, kemi parasysh të politikat të cilët kanë ndjekur qeverit e vendet e rajonit dhe të gjithë Europës janë politike e efikase që do të thotë që ka ardhur ndihmë konsumatorëve duke i mbrojtur konsumatorët nga rritja e çmimeve të cilët është diktuar sot për shkak të situatës. Por në një kohë, në Shqipëri ka ndodhur krejtë e kundërta. Por përsëri sprav, përsëri 76.7% e çmimeve të produkteve shportës janë rritur krahasuar një vit më parë. Në një kohë, po ju them përsëri që jemi i vetmi vend në rajon dhe gjithë Europën, të cilët nuk kemi patur masa efikase. Marrim Maqedoninë. Maqedonia e ka hequr të VSH-n, e ka ulur, ka ulur të VSH-n e produkteve të shportë ushqimore nga 20% që ka patur në 6%. Kosova të njëjtin gjë në 6%, Serbia në 8%, Kroacia në 7%, Bosnia gjithashtu, i vetmi vend në gjithë rajonin edhe gjithë Europën që të cilët kemi të VSH-n e produkteve të ushqimore 20%. Që do të thotë që për një litër vaj, po marim rasin e vaj, i cili ka arritur në 4.000 lek, që nuk gjenë në 4.000 lek të vjetra një litër vaj, po të kemi parasysh, kur ka qenë për para vitit, për para marsit vitit 2022, litri vajt me 2.000 lek të vjetra, të VSH-a ishte 400 lek. Në një kohë që ka vajtur çmimi i vajt 4.000 lek, të VSH-a të cilët i merët qytetarëve shqiptarë sot, është 800 lek. Pra, nëse qeveria do të kishte sensin pozitiv për të ndihmuar qytetarët, ishte mjaft e thjeshtë që për të këtë periudhë, për këtë situatë të vështirë, të ulëshin të VSH-t dhe të cilët ne kemi kërkuar si opozitë qysh nga shtatori i vitit 2021, që të VSH-ja për produktet e shportës që të vinë ndihmë qytetarëve nga 20% të bëhet 6%. Pra, qeveria absolutisht nuk ka interesin e uljes së çmimeve të qytetarëve, por ka interesin të mbushjes së arkës së shtetit me miliona euro, të cilët këto miliona euro i merren nga xhepet e qytetarëve në një kohë periudhë krize, duhet të ndahet të dhimbje, po themi, rritje të çmimeve midis qytetarëve dhe shtetit të mbajnë barrën. Në një kohë qytetarët mbajnë barrën duke paguar para nga xhepi i tyre, duke rënuar ekonominë e tyre familjare, ndërsa qeveria absolutisht vetëm pasurohet duke i marr para nga taksat e tyre qytetarëve për shkak të rritjes së çmimeve. Kjo është logjika e thjeshtë të cilët të duhet të kuptojmë gjithë që kjo qeveri absolutisht nuk ka sjell asnjë risi, absolutisht nuk e ka mbrojtur konsumatorët. Dhe un kam bindjen, absolutisht nuk duam të ndikojmë tek vendimi i gjykatës kushtetuese, por pash një përgjegjshmëri
të lartë nga të gjithë anëtarët e gjykatës kryesore në trajtimin e këtij problemi dhe argumentet mjaft bindëse shteruese nga ana e profesorit ton ligjor zoti Marash Logu dhe kemi bindjen që do të triumfojë drejtësia dhe kjo nuk është interes absolutisht politik të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por është në interes të gjithë qytetarëve shqiptar, të cilët kanë dhe vuajnë në çdo ditë. Dhe po e themi që politikat e kësaj qeverie janë politika të cilët nuk i ndihmojnë qytetarët, ose dhe ato nisma ligjore të cilët ka marrë qeveria janë thjesht thrime, po themi fare luledilli, të cilët i afrohet duke filluar nga shtresat e nevojë, duke filluar ato që janë në ndihmë ekonomike, pensionistët dhe absolutisht edhe të gjithë shtresat të shoqërisë. Pa tu përjashtohen nga këto gjëra, vetëm politikanët, po themi, të qeverisë, apo shtresat të larta, apo ato që janë përfitues dhe grosisat të cilët ndikojnë